futboll të bukur dhe që mbetet ende në garë për të dy trofet. Nëse ky sezon ishte konkurues, shpesh edhe i bukur për tu parë, kjo është pa diskutim për merit të Vllaznisë. Më në fund Shkodranët u rikthyen në maj, aty ku i takon, duke i dhënë më shumë hijeshi një kampionati pa një skuadër dominuese apo favorita. Nga skuadrat me stof elite, ekipi Burdaric ishte nga të paktët për të mos tani vetmi, që dhuroi një futboll ofensiv, një futboll të hapur, që të linte një shije të mirë. Të gjithë bashkoheshin në këtë pikë, edhe vetë kundërshtarët, duke duar trokitur atë që Shkodranët dhuruan këtë sezon. Në Shkodër me të drejtë festojnë për këtë rikthim të Vllaznisë. Pa diskutim janë ata fituesit moral të këtij edicioni, por askush nuk dëshiron të ndalet këtu. Kërkojnë të paktën një trofe për t'i bërë një mbyllje fantastike dhe për të hapur një cikël të ri. Burdaric dhe të besuarit e tij vijojnë të mbajnë të ndezur ëndrrën e këtij qyteti, që ai shumë e dashuron futbollin. Pasi blinduan prezencën në Europë, të mërkurën presin Laçin e Loro Boriçi. Me shpresën e Zot, Alban Xhaferi beson se mund të fitojnë edhe titullin. Normalisht jena shumë zoom dhe nuk jena morë shumë e fjallë, po jena morë me punën. Dhe puna sa të regoj se ne e meritu me vendin ku jena dhe shpresoj me ndimin e Zotit të arrimë dhe titin kampion. Ky është një objektiv që nuk është vetëm në dorën e tyre, por pa diskutim i kanë të gjitha mundësinë dhe fatin në dorë për të mbyllur sezonin me një trofe. Teksa të dielën luajnë në Air Albania finalen e Kupës së Shqipërisë kundër Skënderbeut. Komiteti Ekzekutiv i Federatës Shqiptare të Futbollit ka vendosur që ceremonia